Shtetet e Bashkuara vazhdojnë të mbështesin dialogun në patronazhin e Bashkimit Evropian, nga e cila synohet të përmbyllen bisedimet me normalizimin e marrëdhënieve me Serbisë dhe Kosovës, thot përgjigja e ambasadës së SBA-s në Serbi. Sipas Novostit, përfaqësuesit Amerikës po kryejnë pozitën e këshilltarit dhe jo të ndërmjetësuesit zyrtar, në mënyrë që të shmangin mundësinë që Serbia të kërkojë përfshirjen e Moskës në bisedime. Mirpo sipas burimeve të kësaj medie, në dialog dëshira për të marrë pjesë drejtpërdrejti tregohet edhe nga Gjermania, Franca dhe Holanda. Në anën tjetër, presidenti serb Aleksandar Vučić dje tha se nuk do të ishte realiste të krijohej një zgjidhje për Kosovën pa Amerikën dhe Rusinë. Ai duke komentuar përpjekjet e vendeve perëndimore për të marrë pjesë drejtpërdrejt në dialog, tha se pse të mos marrë pjesë Kina dhe Rusia, përse vetëm vendet që njohin pavarësinë e Kosovës të marrin pjesë, ka thënë ai. Kur u pyet nëse ka një propozim nga Amerika për zgjidhje për çështjen e Kosovës, lajm që ditë më parë u demantua nga SBA-t, Vučić nuk ka dhënë përgjigje të drejtpërdrejtë. Më mirë të mos përgjigjem. Unë mendoj se të gjithë e dinë se cila është përgjigja e saktë, pavarësisht se çfarë thon, ka thënë ai. Sipas presidentit serb, nëse nuk ka marrëveshje, do të ketë kohë të vështira përpara dhe aktualisht ka më shumë mundësi që marrëveshja të mos arrihet. Vučić tha se ai pret vazhdim të dialogut ose siç tha ai, një lloj të ri të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve me Prishtinën deri në fund të qershorit.